Synimi i qershorit nuk u arrit as në 3 muajt pasti. Prej qershorit të vitit ashme, nisionojmë të nisim me provimin për mësimdhënës, i cili do të mundësoj licencën avansuar. Tash në tetor, jo që nuk nisi provimi për mësimdhënësit që duan të marrin licencë të avancuar, por as pyetjet për këtë testim nuk janë gati. As ekspertët që do të hartojnë kërkesat për këtë provim nuk u angazhuan ende, çka për ta, aplikimi është i hapur deri më datën 10 të këtij muaji. Ky proces po konsiderohet i vonuar nga sindikalistët. Gjërat lehtë është e fliten, por mashti është dashur me kohë. Nëse i ka ikë qershori, e ka pas tërverën për të shpallë konkurse, për të përgatitur. Mësimdhënësit që do të marrin këtë licencë do të kenë edhe pagë më të madhe, përkatësisht ngritje të koeficientit për 1.2, por shuma simbolike po kërkohet të rritet. Nëse mashti mendon për të nxitur këtë proces, për t'i bërë, për t'i nxitur mësimdhënësit se të përgatiten e të bëjnë një garë të heshtur njëri me tjetrin, atëherë ky stimulim i zgjatshëm të jetë më i madh, më i dukshëm. Ky proces po konsiderohet me rëndësi, ndaj vlerësohet se më mirë të ketë vonesa se mangësi. Sot në sistemin tonë aktual, ku nuk kemi vlerësim performancës të mirë fillt, mësimdhënësi i shkëlqyer shumë, e mësimdhënësi që ka shumë nevojë për përmirësim, vlerësohen pak a shumë njëjtë nga sistemi jonë. E mënyra, një mënyrë për me dallu mësimdhënës është me licenca të ndryshme, po për mungut me arsitu me kry në kohë nuk besoj që ka sens. Në fund të korrikut, ishte njoftuar se është hapur mundësia e aplikimit online për këtë licencë. Për këtë proces, Kljani ka dërguar disa herë pyetje në masht, në të cilat nuk ka pranuar përgjigje.